Derisa Beogradi zyrtar akuzon qeverinë e Kosovës për respektimin e pjesëshëm të marrëveshjes së Brukselit, analistët dhe opozita akuzojnë Beogradin duke thënë se nuk I ka informuar serbët në veri të Kosovës për marrëveshjen mbi targat, e cila ka 5 vjet që ekziston. Autoritetet serbe mbajnë përgjegjësinë për vonimin e zgjidhjes së problemit të targave dhe për mosinformimin të qytetarëve për marrëveshjen e arritur me Kosovën. Këto janë vlerësimet të një pjesë të opozitës dhe ekspertëve. Ono što mene jako... Më shqetson shumë sepse gjërat e tilla nuk komunikohen me qytetarët. Mendoj se Bashkimi Evropian dhe negociatorët që nënshkruan marrëveshjen në vitin 2016 kanë ndihmuar Serbinë sepse I dhanë kohë të mjaftueshme për t'ia komunikuar vendimin qytetarëve. Por këtë nuk e bëri as qeveria, as presidenti Vučić, I cili e ka pushtetin absolut. Vulletiq druan se nëse do të reagohet kështu për çdo pjesë të marrëveshjes, sikur se tani, mund të ketë destabilizim dhe vazhdim të konfliktit të ngrirë, që do të vonoj zgjidhjen përfundimtare. Në anën tjetër kërkohet përgjigja pse askush në Beograd nuk e ka marrë përgjegjësinë për mos informimin e qytetarëve. Ono što može bude efekat jo... Efekti I kësaj mund të jetë që komuniteti sërb të informohet më shumë rreth negociatave në Bruxelles, kur dhe në çfarë mase do të zbatohet dhe të shikoj të ardhme në mënyrë më realiste, duke shpresuar se do të arrijet niveli I dur I të drejtave të tyre. Pyetja kryesore është si mund të vazhdohet tani, sepse çdo dështim për të zgjidhur problemet nënkupton vonimin e normalizimit të marrëdhënieve, gjë që largon edhe më tej të dy palët nga integrimi.